Ju vetëm mod, është gati të startoj sezonin e 2 të ti në televizionin Klan. Moderatorin e këti programi e gjejmë në fazën finale. Flori, gati? Gati, me veshjen! Për e emisionin. Shumë i bukur fustani. Falem deri ta shonja. Floriana, çfarë firme është ky fustan? Fustani është Just Cavalli, është një ndër firmat e mia të preferuara, faktikisht ka fustan shumë seksi. Imazhi i saj është bërë prej kohësh i njohur si një ikonë e bukurisë shqiptare, dhe këtë sezon do të vijë në versionin origjinal. Absolutisht që imazhi shumë e rëndësishëm në televizion, po aq më tepër me këtë emision që kam unë. Lidhja ime me modën është goxha e hershme, që në moshën 18 vjeç unë fillova të merresha me modeling, ndërkohë që jetoja në New York, Fadil Berisha ka bërë fotot e mia të para dhe që ande e tutje mori për mirë kjo rrugë dhe unë vjet përfaqësova Shqipërinë tek Miss World në Kin dhe të gjitha këto plus që jam në një familje që vërtet e vlerëson modën, e vlerëson të bukurën, më nxit mua për të qenë sa më moderne dhe thash që të gjitha këto njohuritë e mia plus pasionin ta shpalos në këtë emision. Përveç se një emision informues, jo vetëm mod, premton dhe një format argëtues. Mirë se gjeta Floriana në studion të ndë. Faleminderit që erdhe në studion të ndë. Është intervista e parë që kryej këtu. Është komode apo jo? Është komode, mua më pëlqen, është moderne. Pse pikërisht për të ftuarit një poltronë e zezë? Faktikisht ajo poltrona është për mua, nuk është për të ftuarit. Të ftuarit unë përgjithsisht i kam jashtë studios dhe është interesante që të kem një gazetare këtu. Pse duhet të shikojë publiku këtë vit? Emisioni vërtet në thelb ka modën, por nuk është vetëm moda që e përbën këtë emision. Prandaj quhet dhe jo vetëm modë. Ne merrem me profile personalitetesh dhe me profile eventesh të ndryshëm që janë prezent në Shqipëri dhe në botë. Dhe mundohemi që t'i sjellim publikut gjithçka rreth të bukurës. Pra, dhe gjithçka që është e bukur përgjithsisht pëlqehet dhe shet. Jo vetëm modë është një emision i ri, si asnjë tjetër në televizionet shqiptare. Është një program i cili vitin e shkuar për 4 muaj me radhë mbërtheu publikun me risi nga bota e modës, por jo vetëm. Në këtë sezon, pozita e Jo Vetëm Modë do të fuqizohet edhe më, duke shëndruar atë në një brand, në një markë sa më të njohur për publikun. Surpriza do të ketë plot me personalitete shumë interesant, si për shembull Lori Kcana me cilën ne do të hapim emisionin, por krahas saj do të sjellim edhe profile eventesh të ndryshëm në kryeqytet. Padyshim që edhe këto do mundohemi të zbulojmë zyrat interesante mbase çdo gjë që është e bukur, çdo gjë që është e bukur që sjell pozitivitet dhe argëton publikun. Femrat janë ato që ndjekin më shumë modën, pra do të tërhiqen nga moda, por fakti që emisioni përmban edhe automobil, përmban edhe eventet ndryshme që kanë lidhje edhe me gjinin mashkullore, besoj do t'i tërheqë edhe meshkujt, kështu që nuk e kam të limituar audiencën vetëm për femra. Një vit më parë, Jo Vetëm Modë si radhë herë në televizionet shqiptare solli në vëmendjen e publikut, rrëfimin e parë të plotë dhe ekskluziv, të zonjës së parë të vendit Odeta Nishani, intervista interesante të personazheve të famshëm, të cilët rrëfyen mbi jetën personale dhe sfidat e të qenit të famshëm e të lirë, suksesit e karriera, të qenit modern, i kërkuar dhe i preferuar nga femrat, sfilatat e përvitshme të Geraldina Spoza, e cila mbushi 10 vjeç, si dhe momente nga mbrëmje të plot charm, klas, bukuri dhe yje të ftuar. Kur nisim? Ne startojmë të shtunën në orën 20:05 dhe ritransmetohet të dielën. Jam shumë emocionuar për këtë gjë. Atëherë punë të mbarë dhe suksesa në punën tënde.